Kjo është hapësira e përcaktuar nga Bashkia e Durrësit, ku tregtarët mund të shesin fruta dhe perimet gjatë kohës që markata po i nënshtrohet rekonstruksionit. Do themi në ambientet ku prej pak javësh do duhet të funksiononte tregu i frutave perimeve të qytetit, por siç duket edhe nga pamjet, jo vetëm është i boshatisur, nuk ofron asnjë standard për sa i përket kushteve higjieno-sanitare, por është edhe krejtësisht i boshatisur, çka do të thotë që tregtarët kanë vendosur ta braktisin këtë hapësirë. Një mjedis jashtë çdo standardi, ku dominojnë mbeturinat. Balakët e vendosur shkujtesur, mungesa ujit dhe higjienës, pa në shkaluar diellin e këtyre ditëve të nxehta, e bën të pamundur për këtë tregtar zhvillimin e aktivitetit. Në të gjithë sipërfaqen e përcaktuar, nuk takon asnjërin prej tyre. Në këto kushte, ata janë detyruar të gjejnë vetë zgjidhjen. Në afërsi të fushës, së shëndruar në një treg të braktisur, shiten dhe blien çdo ditë fruta dhe perime. Tregtarët e përcaktojnë si të vështirë situatën me të cilën po përballen. Sipas tyre, është e dukshme dhe e kuptueshme pse nuk mund të tregtojnë në fushën e rënës siç njihet. Nga ana tjetër, tregtarët shprehen se rënja e fuqisë blerëse është drastike, pasi është shumë larg dhe shumica e konsumatorëve nuk e dinë as se ku është tregu i improvisuar i frutave dhe i perimeve. Ne 10 veta jemi këtu dhe këtu nuk ka njerëz, ju si që shikoni vetë. Lëvizja është jashtëzakonisht e pagët. Edhe interesi me thonë që është shumë i vogël. Krasim me vendin që ishit më parë? Ka më shumë. Tash i kuptohet që atje grumullohet gjithë dosi edhe patjetër që kishte lëvizje më tepër. Kurse këtu patjetër që diçka shumë negative. Po hapësira e përcaktuar i ka kushtet? Jo, normal që nuk i ka, dhe ajo duket nuk është nevoja me thonë unë i ka, nëse ka, kuptohet që nuk i ka. Pse keni zgjedhur jashtë tregut dhe jo aty ku është përcaktuar? Për arsye në pemëve gjashtë. Dhe nuk ka kushte, nuk ka... S'ka kushte farë me zvapë. Po përse përket fuqis blerë, se ka? Dobët. Dobët e ca, shumica nuk e din. Edhe për asë i drugës, është largë. Në krasim me vëndin që ishit më parë, si është? Ka më shumë apo më pak blerës? Si dita me natë. Tregtarët e frutave dhe perimeve janë taksa pagues të Bashkisë Durrës. A me gjitha të, këj institucion i kalon në mëshirë të fatit duke mos i ofruar asnjë zgjidhje për situatën e cila ka si piknisje vetë autoritetin vendorë.